Selam aleikum, hoj, i nderuar jam nxënës edhe cilën doa duhet me bë për mësim, ha, për me mësue. Doja më e mira për mësim është me kap libra mësu shumë. E me kapë me mësue, me mësue, me mësue, me flajt mi liber qështu. E leo dhe leo dhe leo shtane e flajnë qështu mi liber. Edhe tu flajt, qështu hojnë të janër mësimet. Edhe këtë lehë që shto 15-20 minuta se në flenë ma shumë, se të lëmi të trupi, mi të avalin që shto, ose mërë një stek, ose që dur që shto edhe pëshon. Flenë, flenë, flenë pak. Në gjësore, e qohësh, e më rap dest, e del gjumi, me ujtë shtaft, e falë dyre qate, edhe e pina e qajën e kafën e si e pakunt, e unë shapet të mësën. Ta në ditën. Edhe e bën jetë për Allah. Sepse mësimi është mas pari lodhje. E lodhë për lodhë, bre lodhë të paguhet të Zotit le gjindet. Në ndë, kem nevoj për sevap të Zotit, e me mësim ngritë shumë të Allah. Edhe Allah të aletan kër e bën jetë për Allah. O Zotë ma mësën që këtë dije, biologjie, kimie, fizike, matematike, gjuhë shqipe, gjuhë angleze, kompjutere, qofë shkenca shariatet e që i ponan o Zotë. Ma mëndë sënë të kemë për lartë madhërin të ndë. Pra, dijen të temë, të kam për ty, zëtë, për hatër tanë. Për hatër tanë. Pra, nëma këtë mundë, zëtë. Edhe, bënëma, zëtë, që të kontribuaj, të ma shvejnë harin shëqëria. E është mirë me kënu një dovë, shumë herë me thanë, Rabbi shrahli sadri. Këtë thunë fëndë, më në shkur të hishë provim, pa para se mi provim, me thanë, Rabbi, jesër, zëtë, letë sama. Mësë ma beshtër, se ja, rabi, letë sema Allah, letë sema këtë libre, këtë detyre, këtë shkense, këtë kapitullë, ma letë sema Zotë, ja, letë sema Zotë. Këtë vje kohë me him pravim, me thanë, është mirë, danë rabi shrahli sadri, o esër li emri, o ahlu lëkë dhëtë mi lësën, njëfqahu qavli. O Zotë, me hapë gjokësin, me letë sema gujuhën temë, me folështire, mësë më dridhë, mësë më tutë, mësë më pasë stresë. Se pe i streset hub dhja që ki krejt. Dhe mi pështet Allah të bismillah me janis, qoft me shkrim, qoft me guj. Pra do të me mësu. Me mësu. Me mësu shumë. E gjatë dhe pandër prej. Me mësu. E pas taj me mësu shumë, e pak me flejt. Me mësu shumë, e pak me hangër. Do të me qenë non stop unt. Por jo unt ekstrem. Se barku thot, izbrast, të pëngën edhe në psikologi, të pëngën edhe në tru, por ju edhe plët, sepse prap të pëngën tru, mesatarja, mi a mujtë pak të untit. Sepse barë ki plët, nuk ka mundësim ka tru një plët, se barë ki plët që të me flajtë, dhe të me mësu. Jenë shkollin, fakultet, le punë të tjera, veç aski qare. Lema internetin, lema telefonat, lema Facebookat, lema serialat, lema filmin, lema futbolin, lema boksin, lema muzikën, lema s'ki kohë me të asë një. Mësimi, të jenë dzansë, të përthujem dzansë, apë jam student, o kërë jaj mësil. Jemë saferia, vizita, jeshetia, jë heqë që jeshtë, mësem. E 3-4 vjetë, shkojnë sahora. Sahora shkojnë. Dhe kërë shkollën, arrinë suksesë.